Qanin. Kjo është mase e qartë. Unë e shtoj vesh një pyetje shtetarëve të Kosovës. Ky njeri na ka mashtru shumë prej neve, nuk, edhe mu më kanë thonë disa njerëz ti ki faja se erdhi ky si alshove rrugën dhe dorëheqje. A keni? Jo, se dhe dorëheqje, edhe erdhi ky. Që dhe dorëheqje. Edhe unë isha gzu, me fando, unë po i pysh vesh, a bon po i pysh në Kosovë, kush o ka jeton ma mirë, sot se sa para ardhjes së kurtit. Po i pysh mësus, arsimin, po i pysh shëndecin, po i pysh krejtë se këto e në publik, po i pysh privatet, po i pysh rinin, pensionistet, kategorit e liris, a ka dikush bëju lutëm këtë Kosovë, që ka jeton ma mirë para ardhjes kurtit. Kurti e thot një gjithë tila, a e dëgjojmë kurtin se qëfar thot? Po natyrisht të për ta valë? A mund e shpit lutë në atyre ti në intervjis kurti? Jo, vetëm li si se këbëm, se natyrisht në kohë të tjo. Unë po të thamë ty së është rënë si lindun, edhe po rënë prej si qohet më nxesh, edhe po vazhdojnë me rejtë, pra mashtrush. Unë po e shtoj një pytje, po jo thamë qytetarë, me siguri edhe kurti po i rënë për ditë. Po i pësili për i tyjnë e pakun rrymin ma lirësat. A ka dikush në këtë Kosovë që pagun ma pak energji elektrike se sa para orë dhe shkullit? Ta. A ka dikush që e pagun shpoten, ushqimore, ma lirë? A janë derivatet ma lirë? Qka sot ma lirë? Edhe pse arrit një pagë në këtë vend? Ky e fatoj që në ratë njerën në fund vitit, si hajni për ato që ka pasmi arrit pagat, zot i thaci që këta e shajnë për ditë edhe ju bëhet, si me honë, si Lugati e shojnë vëvëja, më falni. Si Lugati? Po, se në ashtu dhe e portetizoj që e bëjshin monstrum, zoti tha që është i mrami që i ka rritë pakat në arsimi lutëm. Po. Ende preja tëre, paka që në rritë në Kosovë. Po. Ne po të e kalojmë vetët në vendet tjera, qeverit tjera nuk e shojnë asë në ndër atë çfarë është arritur. Kështu e thot para, e tha para një dite. Leta ndjekim këtë segment. E kom pavre, me zotin Haralia. E kom pavre, kushtim veç. O shtërtur me engue këtë njeri, të i rajt prej që qohet e dhe që flenë. E vetë mja gjohë që nëjë qeverisht kishë mujtë një pa në ndër është me nalë, një termocental me qëmyrë, teknologi 3, 500 MW që ishë dashë një pasë Kosova. E vetë një sen që një qeveri tjetër se kishë pa në onër me i paguaj 100 milion euro energji për shef në veri.